I fillojnë ushtrimet me lëvizje të lehta. Për posë që janë të shëndetshme, këto ushtrime ofrojnë edhe relaksim psiqik dhe shpirtëror për të gjitha ato që merren me fitness. Disa nga femrat që merren me fitness thonë se po e vërejnë ndryshimin, edhe pse shumë prej tyre sapo kanë filluar këtë aktivitet. Sportivitet të bën diçka të ndihesh mirë, po duhet të dinë që mbas aktivitetit gjithçysh duhet ta reduktojmë edhe ushqimin, atëherë kjo është dy herë më mirë. Edhe që i kanë vetëm një javë gjysmë, ende dy javë që janë bërë, unë ndihem shumë mirë. Edhe do vazhdoj. E ajo që kujdeset për mbarvajtjen e ushtrimeve gjatë tërkohës, Jolza Kuqi i fton të gjithë njerëzit që kanë shumë stres gjatë punës, që të merren me fitness, si mundësi për largimin të ngarkesave psiqike. Në aspektin shëndetësor, më të kondicionuar si dhe më të disponuar, dhe më thonë pasi që vetë kimikalet e trupit prodhohen në atë mënyrë që ti ndihesh më e kompletuar gjatë ditës. Apeloj që pavarësisht që tash teknologjia ka hecë dhe të hequrit peshë është edhe në përmjet elektrodave, termostimulimeve, eqjeve në përmjet veglave të kozmetikës dhe fizio-kozmetikës dhe kineziterapive të ndryshme. Mbi të gjitha, përfitimi dhe efektet shëndetësore që arrijnë në përmjet lëvizjes dhe ushtrimeve aerobe është i pa kontestushëm dhe është i sugjeruar nga vetë shkenca mjekësis. Edhe pjesëmarrëse që merren vazhdimisht me këtë lloj sporti janë të kënaqura me rezultatet që arrijnë që nga javët e para, si për duken e po ashtu edhe për forcën që marrin. Kum përcjell ushtrime për një kohë gjatë dhe ka tregu humbje të madhe në peshë dhe më ka bë mundi sa më mirë. Gjithashtu largon edhe stresin e shkollës edhe gjithë aktiviteteve gjatë ditës, viktu edhe relaksona. Edhe kisha dëshirë që gjithë të ritë më marrë sa më shumë me sport. Ushtrimet e ndryshme e karakterizojnë të gjithë aktivitetin në kuadrët e fitnessit, e që janë të efektshme jo vetëm për humbjen në peshë, por edhe për shërimin e disa problemeve të eshtrave dhe që ndikon në vitalitetin shëndetësor dhe mendor të njerëzit.